duhet bëj një replik nëse më lejoni se ishte pjesa e grupit që u fut në ose u bashkua, pjesë dhe do doja të pjesa që mori Gazban Bardhi në kryetari. Vetëm një moment vogël për të kaluar te pyetja, do të më falësh. Sekretari, kryetari i grupit parlamentar ka qenë gjithë kohës në kryetari i PD-s. Kështu që pse do të bënim në vot një në kryetar PD kur 43 deputet në kryetari i partisë ka qenë po. E ka statut. Po. Fal po, edhe nën kryetari i kuvendit siç ishte zonja Topalli. Më fal po, korrekt. Pra don me sa më kujtohet don ishin zoti Patosi që ishte kryetar grupi dhe zonja Topalli që ishte nën kryetari i parlamentit. Kryetari part, ashtu ka qenë në kohën e shokut. Koreshi nuk një doktorin si kryetar më bur. Njohet dhe doktorin tani si kryetar ju, shkelet dhe mbi këtë që keni thënë në për studio. Këto bë pjesë kryesisë. Dakor, do dakor, shkelën po them dakor, po unë me Koreshin kam qenë. Tek kemi tek pyetja. Një vit do ken apo jo reformë zgjedhore? Ju pëlqen kjo status quo? Jo, nuk më pëlqen kjo status quo. Partia Demokratike punon dhe do dalë shumë shpejt me unë të thash. E tha dhe doli dhe po e them dhe unë. Ka ardhur koha që të ndryshoj. Patjetër ne nuk jemi fare as jemi negociant, as jemi shitur, as jemi blesë, nuk intereson Partisë Demokratike absolutisht mos çënia e koalicioneve. Por a presioni prandaj është bën parlament, pikërisht për të pasur një reformë zgjedhore. Se nëse ne nuk do të ishim flagrata, nuk do të ishim atje në protest, normalisht sot nuk do të kishte as të diskutosh kjo gjë. Fare, do të mbyllësh data 21, siç u mbyll ajo reforma administrative ku ju mani mend. Gjëra. Okej, ju kuptova. Pyetja e radhës për ju zoti Koreshi dhe më pas për të ftuarit në studio. Është shumë e rëndësishme. Është shumë e rëndësishme. Sepse atëherë po të mani mend kryetari se kohë, pa hajde se do votojmë këtë, se na ka dhënë shoku Edi dhe reformën zgjedhore dhe ndarje administrative dhe doli kretë e kohë. E qartë. Një opinionin tuaj, sepse sot një nga lajmet kryesore është që drejtësia i ka komunikuar ish ministrit të shëndetësisë, zotit Ilir Beqja, akuzën për shpërdorim detyre. Keni një koment për të bërë? Pa, dhe të si që e bëra si që e bëra personalisht Ilir Beqës në komision të ligje, kër refuzova që e ti ishte prezident dhe amritë e komisioni, thash nuk mund të jem prezident në komision dhe të gjojtë raportoj për fondet e huaja, një hajdut, i cili është pres pak. Dhe kam bërë, ka dalë dhe lajme, të re kam bërë drejtë për drejtë, ja kam thënë në sy shokut Beqja, që që nuk është në i gjerë. Tani duat të pjesë edhe si jurist, po të angazhuar politikisht, sepse e një deputet. Por doa një pyetje juridike. Do në si konsideroni klasifikimin e veprës, do në jo korupcion, por shpërdorim dhe tyre? Ajo është vjedhe duke shpërdorim dhe tyre, me të thënë drejtë, duke shpërdorim dhe tyre, pra ata që i funksionarë që ka për dhe tyre të apin fondet, se gjitha të drekat darga dhe të përmërcimi, të gjitha të lekë të bëjes, po gjithë koncesionet, ore si ka mundësi, ore kryeministri nuk diga gjë për lekët, apo ministri nuk diga gjë, gjithë rojët i bëkan ta. O më si ke rastin në ceratori Tiranës me shokun e Rion, pra ato u dënun ata që të qekëreja nuk ishë shkrua të aksionerët, dhe kuj që dhenë ka lekët, pa i qenë ata aksionerët, kuj nuk e dënove. E kupton që paradoxit do të të shqipi? Mirë, të lutem si jurist më shpego, ku dalojnë këto dy vepra, korupcioni nga shpërdorimi detyrës, dhe qëfar parashikon, qëfar dispozite ka, qëfar dënimi ka njëra dhe qëfar dënimi ka tjetra? Shpërdorimi detyrës e ka 1.7 vjet. Po? Në qovë se 228. Me veprime, apo mos veprime, që ka për detyrë të bëjë ose mos të bëjë, nuk i bënë këto veprime, ose ka për kundështimi ligjit, pra aktin kundështimi ligjit, në nëjët nga 1-7 vjet. Korupcioni për njerës që kanë vjedhur duke shpërdorur detyrën, është një me lartë dhe e ka din 10 vjetë, dhe pa mos nga bovë shatani, po është me lartë, duke thëmë, vjetët duke shpërdoruar dhe tyre. Dhe këta në vjetët duke shpërdoruar dhe tyre. Sepse ka, sot, këta të famshmi kanë heqë teorinë që duhet të hiqë shpërdorimi dhe tyre, zvërtet në njerë mund këtë me shkeleve administrative me shpërdorimi dhe tyre, por nuk kemë shpërdorimi dhe tyre duke vjetë 120 milion euro. Pra, mund mos këtë shpërdorimi dhe tyre, është shmendorim, mund mos këtë që tu është kapë shpërdorimi dhe tyre, duke kaluar që edhe kitën e synet të ligu të paguash 120 mil lek, si që përbëjnë këta. Ndaj që unë mendoj që çdo ministër që ka luar këto fonde, absolutisht pavarësisht se delegon firmën, apo nuk është pjesë e tendrit, nuk ka mundësi që ka luar 120 milion euro
kryeministrit dhe ministrit dhe nuk janë pjesë e lojës. Nuk bëva kinë në Shqipëri. E qartë. Laba e një tapio të për.